Për të diskutuar në lidhje me zhvillimet më të rëndësishme dhe me situatën aktuale politike, kam kënaqësinë ndaj studion me deputetin Myslim Murrizi, njëkohësisht edhe drejtues i Lëvizjes Demokratike Shqiptare, pavarësisht se nuk jeni ende forcë politike, kam përshtypjen zoti Murrizi. Mirë se erdhe një herë. Mirë se u gjej. Nisim tek ajo se çfarë ndodhi në parlament javën e shkuar. Pavarësisht se ju së bashku me grupin tuaj parlamentar ishit kundër, nuk e gjetët forcën dhe urën e bashkëpunimit edhe me kolegët e tjerë që të ndalonin ndryshimet në kodin zgjedhor siç ju i keni kundërshtuar që në nisje të punimeve ose të mendimeve që majoranca kishte për këtë formë mandatesh dhe ndalim koalicionesh? Të jemi sinqert, unë kam votuar kundër kodit zgjedhor dhe pjesa dërmuese e grupit parlamentar demokrat, grupi i cili vjen 100% nga lista e PD-s, nësa pjesa që është vënë re nështë nga mediat apo nga opinioni publik që votojnë non-stop aktet dhe ligjet e qeverisë, është pjesë e ardhur nga lista e LSI-së. Pra, LSI-ja nuk ka as i vend bosht kuvend. Dy deputet nuk i dorëzuan mandatet, një më herët kishte kaluar tek Partia Socialiste, i tjetri deklaruar zoti Koka, kam vështirë. Jo, zoti Bitri më herët, edhe kur ishte PD-LSI brenda në kuvend, ishte shputur nga LSI-ja. Po, dhe më pas edhe zoti Koka që... Pas ta edhe zoti Koka ka deklaruar pozicionin e tij qartë politik, por të 17 mandatet e lënë me bosh nga LSI-ja janë marrë nga deputetët pasues të listave. Dhe ata janë ata të cilët në shumicë dërmuese prej marsit, prillit të vitit kaluar, kanë votuar non-stop ligjet e qeverisë. Kjo është rastësi ne, për ju, zoti Murrizi? Jo, nuk është rastësi. Në kuptimin që mund të kenë një lidhje të fshehtë me bazën e Lëvizjes Socialiste për Integrim? Janë fëmijë të dalur nga një zigot, nga njëjta mitër. Nuk janë bijak, njën kalin në 21-shi, tjetërin 2003-shi. E nga njëjta nanë. Edhe... 2004-2005 në që se keni për LSI. 2003-shi. Unë kam qenë aty, se kisha për shtimin të gjithë. Fund 2004-2005. Jo, jo, jo. Në 2003-shin, kur zoti Meta iku nga kryeministri. Kur e përzu nanën në katarsisin, e Caca Djelit njës pas të Hajdarakës, ju vuni dhe emrin Lëvizja Skapalive t'i netosur, LSI, dhe në 2005 nga ngaruar, atë unë e kam patur për balë Spartak Brau në zonën ish Dushku, unë i pavarur Spartak Brau nga LSI-ja, Aslan Haxhiu PS dhe Blerim Qela PD. Pra e kishin 2 vjetë parti. Kështu që them kanë dalë nga njëta në anë. Dhe në pjesën e parë, kur u ndanë, po të shikojnë, po të kthehemi pak mrapsh, është që palca e smajtës, pjesa më ndjerë e tratuar nga liberalizmi i mënyrës se si po qeveriste nano, u bashkuan të LSI-ja. Nga Ilir Meta dhe Merallës, po du t'i marë emrat Merallë, Pong Gjufi, Ndre Legisi, Spartak Brau, Fatos Klosi. Po ka dhe nga to, për shumë, emrat që përmenden ka niku nga LSI-ja. Zoti Gjufi ka zgjedhur rrugën e tij si historian, Zoti Klosi është larguar. Zoti Brau ka kaluar tek Partia Socialiste si deputet. Nuk mundemi për hatën politikës ne të përjashtojmë Darwinin. Lëvizja është e gjithë bota. Ka ardhur kaq islamik e PD-ja. Kështu që na ka thënë 97-ën, 16 deputetëve të PD-s, zotit Berisha, zotit Meksi, zotit Shehu, Myslim Murrizit, zonja Stopalli, zotit Hajdari, Paldajqit, Markroqit, në ka thonë një thujmë Kafkat, edhe sot e shef që është të këpëdeja. Pra askush nuk privohet për të nërru mendim gjatë rrugës. Edhe nga këta që ka përcet një lbejës, është rokat, rëfishat shumë e madhe, që t'jesht njës për kudion, për në Oslo, edhe të këthehesh në kudion, në krau tjetër, këte nga Antalja. E kuptoj, ndërko, zotë në vizit... Pra, unë e pranoj që ata janë në sinkron, edhe me filozofin, qëfar përfajtëson vetë LSI-ja, edhe kur kanë kandiduar, se për qëfar kanë pofushat, dhe janë në tjetën, po thusin. Pas 17 vite, shohim në fakt një luft e cila vion tjetë ashpër, si në vitin 2003, ku ndoshta zoti Rama nuk ishte dalë ende në skenën e Partisë Socialiste dhe të dëshires për të qenë kryetari, pavarësisht se ishte Ministri i Kulturës dhe postet e cilat ja kishte dhënë zoti Meta. Si shikon martërin e midis këtyre dy personave? Në 2003 ka qenë kryetar bashkije. Ka qenë kryetar bashkije, ka patur më herët edhe postën e ministri që... Një vit e gjysë, 98 deri 2000 ka qenë Ministri i Kulturës, pastaj 2000 u bë kryetar bashkije. Dhe luft, që luft e tash për shef? Aktualisht, me di zotit Meta dhe zotit Rama? Jo, janë prallat. Do t'ju lutesh a shumë, mos i halakat një shqiptartë. Jo, po i halakasin ata. Po janë prallat, atëherë... Drejt për së drejtje dhe këshu që... Por në syrin e gazetarit, mirë është i thënë që këshu janë talë prej 30 vitesh. Prallat... Pra nuk ka një zënë këtë vërtet me styre. Po shifni dhe këtheu një mrafë, qëfar i kanë thënë këta njëri tjetërit, po t'jenë në sulzot, a i fshatin ku unë kam lindë, nuk, përja 50 vjetë nuk do ftohen, da se më me një tjetërit.
E në gjelazes bëhet fjallë që t'i shkojnë një tjetët. Këta shahën t'hanën, puhën premten, shahën shkurt, dëshërohen prill, ndajnë para në shtator, ka më turp këta 5-6 individ, që s'kanë thanë për një tjetër. Që s'kanë thanë dhe edhe unë kam pati një periull nështë për efekt moshe, ose të papjekuris politike, i kam besuar e shifësha e gjep me danit në 97, kam qenë deputet 28 vjeqë. Fatos nanën, isha i ka i shifësha. Kështë mund të justifikohet le Zoti Meta, se ka qenë 29 vjeqë shkuj minister, dhe i mund thot ka qenë papjekuri politike e koha kur i besoja. Jo, pa tjetër, pa tjetër, të shifë bë aktori kësaj. Se merë një qëfar kanë thanë Meta për Berishën, Berisha për Ramën, Meta për Ramën, e tjetëri, ku dihon, nano për këte, këj për nanon, merë një mëra që kanë thanë dhe si e rogë një qafë. Shifë një ditë linje në Recep Mejdani, kur i rrasi dekorat këj presidenti. Jo, ja dha, nuk ja rrasi. Jo, me të rrasme sepse si shte jubile. Dakor. Njëri ju mund të avlerësosh kur mund 70 vjeqë, 75, me gjithës sështë për të dekoru mosha, mund t'jetë lumë shikyur që e arrite edhe këtë ditë linje, por nuk e di se qa. Po, si aksik 73, 74, pra, nuk beson, si se bep. Si që thot një pjesë opinionit. Shifën e ditë linje në Mejdanit, pra pse e moja si shemë, kërë unë kam qenë parlament 97-2000 ishit, Mejdanit zëvendësojt Berishën si president pa maru mandatit. Po. Sepse Berisha dha dërheqen në korrik mas gjedheve të 29 qeshorit 97. Po. E shifëshim si armik. E i pasha tje që deshushqyrën për gjaketash, para pakosh, kush ta puhte më shumë Recep Mejdanit. E gjithë politika, nuk e di si kush mungoj, me këta lidrët e mdhej, që bëjnë si kur zihën e talë me shqiptarët. Si ka mundësi që gjithë zbashku këta pëndojnë me 10 individ në Shqipëri. Se po tjetë se ndash në pikë pamje, ndash politik, ndash në ide në të majtë e djatë, minimalisht do të arrezatosh këtë ndarje edhe në pjesën e biznesit edhe taksave. Jo e këta e në sinkron plot. 20 vjetë që ndajnë bi 25 miliard euro nga taksa dhe taksa paguze, shqiptarë, me 10-15 individ që unë i respektoj fort ata, sepse çdo biznes është ngritur për të fituar. E kuptoj. Asnjë përgjegjësi publike s'kan bizneset, pse qërohem unë apo ju nëse merrni nëse përgjegjësi publike nga vota qytetarëve, dhe jepni diçka të patrejtë. Nuk besoni që kjo është betejë e fundit e Ramameta Zoti Murrizi? Po jo. Nuk e quaj betejë fare, mos e ne. Përplasja, debati, zëra, jep. Teatër do të shkonte më për shtat. Nuk e di, a do të jetë akti i fundit i maskarade politike, të shitur si luftë e ashpër, por që faktet janë konforte dhe kanë treguar që është ka qenë vetëm një gjaj pështirë, një aktrim palaqësh. E qartë. E po të shikosh është i thotë, ka dalë, kjo i thotë, zoja dhe zotërin palaqo. Në shi se di për ka e ka. I thotë zoja dhe zotërin palaqo. Thotë Meta. Majorancës si drejtohet me gjithë. Se di, nuk e besoj. Ako mos i kanë mush 3 vjetë plotën që undan nga dashuria i prillit. Dhe i para 6 mujë ishkan qeverisë bashku në bashkinë e Tiranës. Se di, nuk e di se. Nuk e di se me ka e ka. Kam shumë frikë se mos i drejtohen shqiptarve. Jënë shejtan të drejtë. Aktori fundit në skenë në këtë akt, zotë Murrizi? Aktor? Aktori fundit midis tyre të dyve. Që thatë, mund tjetë akti i fundit një, po themi, luftet gjata, si që mund të quen, kush mund tjetë aktori i fundit? Shqiptarët. Kush mund dali fituar? Shqiptarët. Jo, kush dali fituar? Shqiptarët do dalin fituar në 25 prill, nëse do të ndëshkojnë këta aktor të pështirë të i teatrit palaqësh politikë prej 30 vitës që bëjnë që kurzije, edhe talën e shqiptarë. Forca dhe ndryshimet politike mund të detyrojnë që pas 25 prillit edhe ju të bëni koalicion me Zotin Rama dhe në një farë mënyre, po themi, të kemi njëri përsëri. Cila forcë? Rrjellja e politikës shqiptare, çfarë nuk ka parë në këto 30 vite? Unë shpresoj që mandatet tuaja ja formojnë qeverinë e re, nuk besoj se do të qëndroni në opozitë. Unë shpresoj, po në opozitë kam qenë nga 31 mars. Jo, dakor, po nëse jepet mundësia që bashkë me Ramën. Nuk është se unë kam hallë mes pushtetit edhe demokracisë. Unë kam pat fatin që vi nga i brez, si mira e mira student tjerë, po. Dhe mira e mira kryetar shqiptar, që vërshuan rrugëve Tiranës në dhjetorët 90-s, por edhe të gjithë Shqipërisë. Me stabilitetit dhe demokracisë, ajo betejë ime duke qenë kundra bedal në politikë, kam kandiduar i pavarur në 2005, kur PD-ja edhe Berisha ishën duke umrit, me i parti... Falësëisë edhe në atë kohë. Po pra ishte nga dhe LSI-ja. Pra unë kam përpjekjen dhe betejën time nga 19 shkurti, por edhe më para, që është në 2008, kam debatuar me hartusit e kësaj palaqo kodë zgjedhor që ishte, me listat mëllura, sepse unë kam qefë si qytetarë të jemi vlerësuar. Të njemi vlerësuar jenë 4 vjetë, dikush të marë në telefon apo më shkuni për gjakete për më kërkuar votët.
që ti vaj kushte si qytetar më spari. Kur s'është, nuk kam patur betejë se do jem apo s'do jem. Unë kam qenë 97-2001-shit deputet, dhe pasaj pas 2001-shit dushku të famshëm që u bën ato që bëjnë gallat sot, kam shiku punët e mija. Pra, unë nuk është se kam qëllim në vetvete, o t'jem o t'jem rena, o rrash e vdicë. A, po, një qëllim e kam dhe andër dhe i peng i paralizuar i 8-10-90. Të na ketë vlerë vota si qytetar, me që formalisht jemi në event demokratik. Formalisht. E qa? Të mos shkojmë si dele në votime për partijën. Të shkojmë si zgjedhës dhe të zgjedhëm atë që njëhemi të mishruar, përfaqësuar, që është përfaqësuar si janë parlament shqiptar. Po, Migena? Zoti Murrizi, ju jeni demokratë dhe këtë e thoni me forcë dhe tashmë që jeni në opozit. Keni kjo folur? Qenë me demokratë është bë pak si... Unë jam antikomunist. Antikomunist, në rrë. Po dhe kam urej shumë spion dhe sigurimit. Po ka dhe antikomunist majtë, zoti Murrizi. Shikur, ajo është evolima. Qëtë të që nuk jeni majtë. Evolima, po se të ndërprejë në gjusë. Nuk ka problem. Se demokratë jenë bënë 9 sekretari nije. Quhen dhe ata demokratë sot. Besoj që për e 30 vjetë është gjithë demokratë u bënë pavarësisht se u shkoputëm nga një sistem që gjithmonë e kemi anatemuar. Por gjithë se si, zoti Murrizi. Formalisht po. Edhe ata që janë në partinë njës pas të ati që vdikë, edhe ata thonë edhe ne jemi demokratë. Që kanë i duen për bashkinë në 2011. Ju më larkë si ditën e djeshme, jeni shprehur me anë të një status në rrjetin tuaj social në Facebook kundër procesit që ka zgjedhur Partia Demokratike të zgjedhë kandidatët për deputet, jeni referuar kryesisht qarku të fierit, flisni fillimisht për një proces të cili më shumë vjen në pamlefin se sa votbesimin, më pas për emrat që janë përzgjedhur dhe diktoni dhe sigurimin e shtetit aty. Kujt i referoheni? Spari, përderi sa s'ka asnjë model votimi, në votimet klasike, qoftë lokale, qoftë politike, në Shqipëri dhe në gjithë botën që voton, nuk ka votime me vot kundër, por ka votime me vot pro. Të kjo është një shpikje... Votime që s'kualifikojnë dhe jo votime që kualifikojnë. Kjo më kujtonë, është taj, nuk e disë spara, merem derike muzika populore, jam merakli, është bëjë spektakl, i dhe që ti vlem, këtheshe me kurizata, edhe thënë ti vlem, paj pasur radin. Të shprejsh, të qosh militantin, antarësin, që të shprejnë mlefin, se mlef është ai. Pra, hiq atë që nuk do. Ai mund mos doj shumë atje. Do t'ishte shumë me amën, t'i zgjidhje, voto, nështë ajo 4, po një voto atë që do. Atë që do, këtë dëshiron. Dhe do t'njeshe pa, unë kam një farë përvoje, 30 vjeqare të kajo parti, po këta birë për të kanë arvanë në parti, dhe në 2000-shin partijet demokratike përvoj të bëhe më e avancuar se koha. Ishim në opozit, unë isha deputet, dhe bëm i konvent për zgjedhjet lokale. Pra, thirëm antarësin për të zgjedhë kandidatët. Me vot pro, jo me kundra. Na u qa partija që nuk e morim të të vetën në tre pak zgjedhje. Sepse ajo është gja e vogër lokale. Dhe në bashkin Finiq, bashkin Libohov, bashkin Konispol, bashkin Himar, po edhe bashkin Divjak që ka rreth 25.000 votus, për 2-3 ditë ta mora shvesh se kush ishte e që të votoj kundër, nësa edhe është pa dashje, ne jemi qenje karjeriste për nga natyra, gjithë njerëzit, dhe të kesh i farë pak nëjësi, i farë mlefit pa shprehur, që të shpate që më votove kundër. Po të ishte me vot pro, do të ishte 80% e amortizuar mlefit. Se që unë kam zhjidhur atë, jo se kam diska me tyre. Se se votove mua, a i do të thoshte kjo ratë, pa që i kësha dhanë lafe Myslimit, edhe ti e burri mirë, pse nuk ka... Po kundër pse? Qa të kam ba në senë që kush jam unë? Një farë për qanë, realisht. Kondër është tabel qitje. Pra i kemë zirë njerëzit për t'i gjyë. E qanë. E nëse t'je pas ke qefë, ta ma pëse bënë hipokrit, pëse kërkon të përqarë, është një subjekt politik, që bolli përqarë ka qenë, nga mënyrë e si është drejtuar e qeverisë, nga këta që s'ka da që kontribut në partijin demokratike. Hape listën 100% dhe shkot e këzjelja. Mos futi 120 kandidat, fut 250, 350. Dhe këtë vot, me pro, jo me kundër, e ndajnë qytetarë shqiptarë. Edhe demokrati, edhe i socialisti zhgënjur, edhe pjesa gri, aje di vetë në gjdo zonë se ke ka qeftë ketë profesus tjërë. Pra është i hipokrizi. Pasta ju drejtove komisionit. Më spari komisionit, sepse ka i kriterë, ka i nënë partijet demokratike, 69 me sa majme. Se mos e kam dëshuar pasi keni ikur ju. Nuk e besoj. Që e thotë nuk lejohet bësh karierë, nëse ke qeni lidhur me sigurimin e shtetit. Atër duhet tjetë transparent këj komisioni famshë, më spaj duhet mori certifikatat vetë, dhe unë dyshoj edhe të kata. Nuk po hedhë shash, por dyshoj. Nuk e kanë, pa lefëshe, pa kosto, të të katër të keni, sepse e në katër. Dhe tjetër ashe vogën.
Për mua kush ka lënë 74 ka pas premisat sipas vendimit të fundit bëras politike, 16 vjeçar rekrutoheshin gjimnaz pas festivalit 11. Kështu që kush ka lënë 74, çfarë turbi ke shkoj si drejtohesh autoritetit dosjeve? E të preqe 2 javë, 3 javë verifikim. Nëse nuk njën që ke qenë, e ke shqit shpirtin të shejtanit. Ndërko po. Pra, për të katër ata, Besnik Mustafan, Gens Rullin, Bujar, Nishani dhe Mehmetit, sepse Mehmeti e ka, mbi emrin e parë, dhe Mark Markun, që e ka përcej këtë kufi kohor, të moshës, duhet shkojnë një mos parit për e kisin certifikate vetë. Ti bëjmë publike se së shtur, nuk është dekorata, se i këta që zihen kusht rrasë dekorata për shumë. Edhe më sanet ju thonë këtyre që kanë hejë, sepse kanë hejë disa në lushje, për shemë, nga 28 ka pas djeka në lushje, sta prëmë për votim 14. Në mënyrë silencioze, pa i lanë lukari kuj, pse i ke hejë këta, sa ta i lojë kanë gjerë. Të shimë që se kanë gjerë spionë sigurimi, du t'i thush. Që se kanë pasi precedim penal, du t'i thush. Që se kanë shkrujt shumë një që kur kanë qenë drejtora, burgu, tatimesh, a ke uje, kanë hajdut ligje, du t'a thush. Nëse se thu e manë qelbin për majnë, nëse i ke hejë kot, atëherë, është hala më e rëndë. Ndërkohë, zotë Murrizi, ndalemi edhe tek një tjetër pikë e cila është pak më ndryshe në krahasim me këtë që po diskutojmë. Është diskutuar shumë gjatë javës në mediat. Megjithatë, të kërkoj njerëz, është hera e fundit që flas për ta. Sa kohë që un kam bashkë me grup deputetësh. Në drejtim tjetër politik, 4600 firma, një subjekt tjetër politik, nuk kam as i tagër dhe nuk do të merrem më me ta. E qartë. Zotë Murrizi, flasim pak për debatën që keni patur me nën kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e Tiranës me zonjën Brisida Shehaj. Nga çfarë nisi këtë debat? Kush është kjo? Keni patur një debat, mos gabon një reagim apo nuk është nuk keni ju një rrjet social që bën reagimin e emrin tuaj? Brisida Shehaj nga LSI-ja? Ish drejtore e shëtatimeve. Debat, në kuptimin e distancë, shkrime që mund keni batur në drejtim ose një reagim. Jo, unë jam përgjigje një shkrimi. Një përgjigje, dakord, një përgjigje. Dhe ndosha mund kemi edhe një merak që mund të kemi parë në rrjetet sociale. Ajo foto jam e dru, është e përshtatshme për një grua? Ajo foto nuk është... Unë nuk ditë pikturoj. Po si do qote, kishe një konotacion. Se besoj, pse kështu është marrë? Pse nuk ishe një dru tjetër, zoti Murrizi, për të marrë për të vënë? Po atë e gjeta, unë nga pisha e divjakës, e mund përqenë ato të nahisë të eme, dhe shumë dru e mirë ishte, që kishte? Tu dru të shtremur ka 30 vjetë të talën e shqiptarë, ose kanë gjetë në i dru, shumë simetrik ishte si dru. Nuk besoj që ka në i gja me këtë tatin varkën. Si të qoftë, dhe më thorë, reagimi në distancë? Unë kam folë në parlament, edhe në një replik balës, me të thanë drejtën dhe pa ditit se qa funksioni ka kjo zoja, a zojnë shë qashtë, tek LSI-ja, e majmen, si që majmen shqiptarët, drejtoresht të përgjithës me tatimeve, dhe shumë e ashpër, me dorë të fortë, 2013. Po, sa po jërë dirama në pushte? Po pra, po e këtyre. Se bashku me Elisa Sfiropali, njëra ishte tek Doganat, pasë dhe... Nuk është se kam në i, është... Unë nuk para mere me birë, bërë shumë e vogën, unë mere me gjitha ta që kanë danë trek, kanë mërë vota nga sistemi majoritar dhe i qujtë barabarë. Këshu të lastuar nga këta që kujtojnë se kushe ditë qa janë me thanë drejtën, nuk ha gjojnë nga fare. E qartë. Nuk e kisha me te. Doli bala dhe po në bërtiste ne, që e kanë fajnë tatimet, që nuk kontrollojnë syrin piknet, se këshumë duke të filloj debati, se e i merë financime të paliqme dhe tatime duhet i bëjnë gjamët, se nga syri.net ka mashtru shqiptarët Berisha që thotë do t'ju higjen vizët. Në i replikë me bale, dhe është, para mos nga skepse nga ngretonin ne për tatime tuje, dhe sa kohë ju do t'i zhjëni drejtorë dhe të të resha tatimeve të këti variantin, që bletë punëtore e Ramës qënë mjaltin kosheret metës, dhe ju këtheva kolegës kësaj, shoqes ngusht të Doganave, i thesh mos i folk, indirekt shoqes Spiropalit. E ke pas 5 vjetë drejtoresh, së di pse ka ikë, është punë e saj. Dhe më pas kishte edhe një reagim. Pas kësaj ka bërë kjo i reagim, në atë si duke, i kanë thanë që duhet reagosh, edhe unë i ktheva përgjigje reagimit saj. Ndalemi pak të... Unë nuk jam me fenë me të krishterët, që po të ranë në i faqe, duhet i kthej tjetërë. Po? Unë po më randë, po të gjeta mundësin të bimë dy faqet. Nuk ta kthejt do tjetër në lajtë. Edhe pse përballë është në grua? Nuk e di a është grua, po se di. Nuk po them femër për të mos patur konotacion negativ fjala, po në kuptimin edhe pse përballë është një... Femër? Dhe tjetë kush dojë, ma. Qatë herësht, do preqë. E qatë. Ndallemi për... Kjo është parimi im. Unë nuk ja them askujt atë e që nuk e durej ke vetja.
Dhe s'kisht bënda me te, drejtoha balës. Ti, nuk e pëse të kërkuaj sapë. Se dhe sot një zonjë duke t'i femër, që është i drejtoresh të atime sot prapë? A e sot? E treta e katra ndore dhe kjo? A s'kte se përma një ditë, shkoj ke PDU e mas, apo ke Gonduka, apo ke Murrizi? E ku da gjesht një e sapit, dhe përta që Myslim Murrizit, Halit Velteri dhe Korablitës? E qartë. Pse drejtoresh të atime morin çka kanë për të marrë dhe ikin parti tjetër? Shkurtimisht tek pyetja e fundit zotë Murrizi, ndalemi pak tek forca juaj politike, ju do të dilni me një listë të përbashkët me një forcë tjetër politike nga këto të opozitës së re apo do të keni 140 kandidatë tuaj? Deri tash nuk është se jemi të ndarë. Se si? Por 90% të bindjen time janë që do të ofroj shqiptarëve 140 emra. I keni 140 emra zoti Murrizi se ndoshta në këto fazat para të një force politike është e vështirë të kesh 140 antar, jo më 140 kandidatë për të. Ne kemi kriju vetat e si lëvizje. As e kemi ble, as na e kanë bërë tjerë. 80% e partive. Kjo ndoshta e bën edhe më të vështirë pastaj. Po, nga do t'i vaj gishtin nga 4602 firma, mes tyre do të mbyll sy. Për pos 5, 6, 7 deputetve që janë, 132 tjerë qatë kapi gishtë të dilançojmë si kandidat, tjeni të bindu që janë burra dhe gra shumë herë më të mirë, më të fisëm, më të pasër, më të pa konsumuar, më jo hajdut, se sa këta që kanë votuar shqiptarë në do 30 vite. Qëfar objektivi keni? Ndërko, keni pritshmëri për mandate? Zoti Valteri tha për para disa ditës që në 4 qarë që i kemi të garantuar mandatet. Unë nuk preashtoja si qarë për mandat, ke qenë që përvoja politike, qenja në parlament për herë dytë, mosha, më bën që t'jem nështa më i matur edhe më konkret se sa miku im Valteri, nuk preashtoj mundësim për t'jem ngarë fort në asi qarkë. Ku do të kandidoni ju, zoti Murrizi, apo se keni ndarë akoma? Në Lushnjë, pa tjetë. Fjerë, Tiranë, Lushnjë, s'ka qarkë mirë do ishte. Qarkën e fjerë, por që zona si Lushnjë. Kjo është në konceptin e asajt të cilën unë kam rritur moralin tim në politikë. Se po të këthejam këtë babalar dhe kamit, asin për e tyre s'ka guxuar për e 30 vitës të kandidojnë në shatë vetë. Asin. Ma gjej një nga ata, filloja nga të kesh qefë. Në fshatë jo, po zoti Rama në Vlorë. Zoti Rama në Vlorë ka kandiduar gjithmonë. E Rama është në Vlorë, sa që jam unë nga Kina. Po çensi ka, ai ashtu thot tani. Hajde të hym rënjë. Edhe unë na rënjë nuk jam se mbi emër im, edhe unë mund shkojnë dipër. Mbi emër im është tuneli Murrizit, rrugës armit. Po. Tash nga ne dimi gjatë teorike, e pa provuar, që vim nga majmuni. Tash nuk e di, duhet me shku me kajdu në shtëpit majmunave, ti themi që kemi ardhur në origjinë. Rama është ardhë herë nga sinja, u ka thonë Berisha herë, njësë pas Oldashit dhe Ramës, jeni nga i fshatë. E qarë. Nga sinja Beratit. Kur do e filloni fushantën e Beratit? Jatë, jo, a gjyshi, së tërgjyshi. Por në Tiranë. Pra mi mërë nga Rami Zelia, Fotos Nano, Sali Berisha, Edi Rama, Gramo Zruqi, mi mërë. Se di pse i tëre me fshatit vetë? Nuk e di. Unë kam qëndruar shtojik në 30 marsi 91-shit në fushat, pastaj 97-të deputet, 2001-shit kandidat, 2005-shit, edhe fshatem. Edhe pyetja e fundit. Që në qartë fjerit po dhe në qartë Tiranës po. Dy qartë tjera akoma si kam vendosë. Po se tani më në kryetari i ka të satë mira, edhe kjo drafti që ka propozuar partijet socialiste. A i ka pas më të mira e 2009-të, si propozuar nga Kaq Islami dhe Ilir Usmani. Se i ka pat 12 qartë dhe me listat më dhëra. Nësa unë them në 4 qarqe 12 kërkova, me listë hapër, në garë, për qenë garë. Zoti Murrizi, shkurtimisht pyetja e fundit se jemi drejt mitjeve kohore. Tash, ma e fjallën se më the herën e parë, pyetja e fundit. Për të qëndruar, apo ma tolerove e gjithë, më ngrefë ndazim për një pyetja akoma më të veçanë. Ju largoni nga politika në tjose nuk dini deputet në 2021-shin? Pa tjetër. Largoheni? Pa tjetër. Falenderit që ishi me në studio. Pa tjetër. Falenderit. Kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire të drejtë për drejtë, Migena, reklama apo? Po, do të shkojmë në një hapësirë publicitare për t'u rikthyer sërish.